Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Fenomeni cuditshëm që pëndodh në plazhin e Durrësit. Një fenomeni cuditshëm pëndodh në plazhin e Durrësit këtë fundjavë, pasi është mbushur me pushues. Jemi në fund të prillit dhe plazhi po frekuentohet me pushues për të marrë rreze dielli. Nuk para ka ndodhur më parë që pushuesit të nisin plazhin në muajin prill, por temperaturat kanë qenë të larta gjatë kësaj fundjave. Megjithatë, nga hëna pritet të ketë rënje të temperaturave në vend. Temperaturat për ditën e sotme kanë shënuar 25 gradë Celsius dhe është një kohë e mirë për të kaluar buzdetit bashkë me familjen e për të marrë disa rreze dielli. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.